Në këtë moment do të shkojmë në një lidhje direkte ku Këshilli Kombëtar i Integrimit Evropian zhvillon online takimin e radhës me temë zbatimi planit të veprimit për hapjen e negociatave të antarësimit të Shqipërisë me Bashkimin Evropian. Në fajt të vendeve antare të Bashkimit Evropian, apo se kemi një moment të vështirë të pandemis, ndërkohë që të gjitha këto probleme i kemi, ne vazhdojmë pra, sidomos qeveria aktuale që e cila ka përgjegjësinë kryesore, të vazhdoj dhe të dalin këto lloj përgjimesh her pasere dhe kjo e fundit ishte shumë e rëndë, sepse flasim për një organizat kriminale mafioze super njohur në të tërë botën, pra mafia Ndrangheta dhe fakti që ata vazhdojnë dhe kanë lidhjet e tyre me njerëz të lartë në qeverinë aktuale, por e jo vetëm, tregon që ne nuk kemi në rrugën e duhur dhe kanë të gjitha justifikimet e mundshme edhe vendet anëtare të Bashkimit Evropian që janë skeptik për të na bllokuar procesin dhe për të mos arritur pra atë që ne duam të gjithë së bashkur, që të ecim përpara me procesin e integrimit dhe mbledhjen pra e konferencës së parë ndërqeveritare. Të gjitha këto afera më vjen keq, po i japin Shqipërisë një damk që e ka padur prej vitesh, po vazhdon ta ketë, që vazhdon të merret fort me krimin organizuar dhe krimi organizuar është i veshur me pushtet, ndaj gjen terren për të vazhduar aferat apo për të vazhduar të gjitha mundësit dhe për të zgjeruar në të gjithë terrenin e Shqipërisë. Unë vim nga një vend problematik si që është Elbasani përsa i përket krimit organizuar dhe njerëzit vërtet duan të shikojnë rezultate nga kjo drejtësi e re që kemi vendosur në vend dhe presin me padurim që kjo çështje të merret përsipër dhe të ketë vullnet politik të qartë që do merren seriozisht dhe kushdo që të jetë i implikuar në këto afera të shkojë drejt pra një drejtësie të pavarur dhe të marri ndëshkimin e duhur. Vetëm kështu ne mund të bëjmë hapa përpara për sa i përket procesit të integrimit evropian dhe do shikojmë rezultate të cilat vërtet do vlerësohen edhe nga vendet anëtare të Bashkimit Evropian dhe vetëm kështu ne mund të themi vërtet që jemi gati të kemi vullnet politik për të ecur përpara dhe për të pastaj për të shkuar edhe drejt mbajtjes së zgjedhjeve të ardhshme parlamentare të vitit 2021. Pra, në zgjedhjet e 25 prillit, kam frikën nëse nuk ka rezultate, nuk ka ndëshkime, nuk ka procese hetimore të drejta me një vullnet të pavarur të drejtësisë për t'i çuar përpara këta individ, atëherë kam frikë që krimi organizuar do vazhdoj të kapi procesin e zgjedhjeve dhe do jetë terreni shumë i vështirë, sidomos në përrethe dhe sidomos në qarqet që krimi organizuar vazhdon të jetë problem si ai i Elbasanit, Durrësit, Shkodrës edhe më tej. Pra, shfrytëzoj momentin, kohën, të gjithë antarët e KKJ-s që janë këtu, e kuptojnë fare mirë që ajo që ka po them nuk ka të bëjë fare sa i përket pra fushatës, por kjo është thjesht një thirrje apeluese për të bërë ato që ka është e drejtë për këtë vend në mënyrë që ne të tregojmë që kemi vullnetin e plot dhe të hekurt që në momentin që dalin përgjimet të tilla ku në mënyrë të shumtuar pra nuk mundet, nuk kemi asnjë lloj justifikimi për të mos për të mos të çuar pra të bëjmë një hetim të plot të atyre individëve të cilët janë implikuar në këto afera për të mos shkuar drejt drejtësisë pra dhe për të marrë ndëshkimin e merituar.